Dardan Gashi dikur bajke dose kundër UÇK-s. Sot patrioti numër 1 i UÇK-s. Veç ngone se nuk se jam të thonë unë, po ngone çka thonë këta. Përveç okay. atyre që ti kanë dhënë të shkrume. Dhe shumë mirë. A pse për me fol, për me fol me mua se ti se di kush jam unë hiç. Jo ti. Apo e din, hiç se din. Ani. E. Unë e di për ty. Unë e di kush je ti. Dardan Gashi, atë kohë anëtar i grupit ndërkombëtar të krizave, kishte hartuar një raport për bëmat e njerëzve të luftës. Raporti kishte qenë aq goditës për ta, sa që Dardani ishte detyruar të lëvizte për një kohë nga Kosova. Kemi qenë pasaj dhe nuk. Anit, qaq shumë e ka akuzu UÇK-n që prej tutës u detyru me lshu Kosovën, me shku me jetu dikun tjetër për një kohë caktume. Kjo nuk është kurgjo. Pra, nëse PDK-ja ka përgjegjësi për atë punë, rrjedhimisht edhe kryetari i partisë ka përgjegjësi, mirë po duhet të shikojmë pak ndryshe këtë punë. Pas luftës, gjitha këto struktura në asnjë mënyrë nuk kanë tentuar të sillen në mënyrë demokratike ose në ndonjë mënyrë të akceptueshme, sidomos prej perspektivës sotit. Pse e nshova qëtë video? Ky sot, ky far Dardani, Dardan Gashi, plus me të shoqen e vetë që punojnë në klan Serbia, Nena, janë patriotat numër 1 që mbrojnë UÇK-n. I njëjti UÇK që ka bon dosje në atë kohë kundra ushtarëve të UÇK-s, kundra komandantave, kundra PDK-s, kundra gjithë shkafit. Edhe du me dalë tash i më thaqi pak. I njëjti mas krejt qëtyne akuzave që ky i ban, dosje që i ban për PDK-në, për UÇK-në, për ushtrinë çlirimtare, qohet Hashim Thaçi edhe e merr në qeveri qëtë njerit njëjtë. Tash, llogarite, çka ka në gjendje ai për pushtet me ba, edhe armikun më të madhin që ka bo dosje me kamiona kundra UÇK-s, si ky Dardan Gashi, u kthy edhe merke e shtike në qeveri. Se ju vyke tri vota, në që se ju kujtohet atëherë, a konë kjo lista e Ibrahim Rugovës, Bujar Bukoshi, djali Rugovës, edhe që ky farë Dardani, që ky që i bajke dosjet kundër UÇK-s. Kur kthehesh sot e nin këto të fol për PDK-n, kur e nin të njëjtin njeri të fol për Hashim Thaçin, kur e nin të njëjtin njeri të fol për UÇK-n, që ky patriot i sodit, heroi i PDK-s, që ditë e natë me gruan e tina lavdet më të mëdhaja ja japin PDK-s, dikur këta bëjshin dosje me përkolic traktorit, kanë qu dosje në për gjykata, e ku kanë mujt me anku e me qu, e me shpik dosje, e me marrë dosje pa kon hiq, me bo dosje të pa kona kur, pa ekzistume, këta i kanë prodhu vetë, me ndihmën e do tjerëve qëtu. Kanë gjetë ta gjenë, sa dush me një, mas luftës, me 100 euro bleshe kanë dush për me fol diçka. Edhe dalin ta sot shesin patriotizëm. Pse jam kundra këtina lloj sistemit, sidomos tyne të PDK-s që po mshiten patriota e vinë edhe në komente thonë jo, ti e kundra UÇK-s. Jo, jo, kundra UÇK-s është ky që ka bon dosje, edhe ti je kundra UÇK-s që mbron qëta. Ti je kundra UÇK-s, PDK-s po e foli këtu drejt për drejt, ju jeni kundra UÇK-s, se qitë njeri pe leni sot me fol me mbrojt UÇK-n, që ky njeri që ka bon dosje kundër UÇK-s. E sot është ky heroi numër 1 i UÇK-s. Unë qëto nuk po muj me bajt. O të bashi me ma mbrojt UÇK-n, qëto nuk muj me bajt unë. Edhe për qata jau tham, se krejt atë opozitës vinë u më gjuhën mu se s'po kanë shka mi ba Albinit anena, Po vinë po më gjujnë mu pse po ban video. Unë e baj video për qefin tem. Tek e fundit unë e kam punë këto. Çka, në qoftë se videot e mia nuk të pëlqejnë ty, opozitë, ti veç mundesh me kapërcy, ti veç mundesh me m'bo bllok, edhe u kry puna. Po pse unë i baj videot edhe a kam kohë, a s'kam, a çka baj unë me jetën teme, unë jetoj për veti e nuk jetoj për juve. Në qoftë se ti jeton për tjerët, unë s'kam faj. Në qoftë se ti, opozitë, rrin deri në 12 natës me prit çka po qet deputeti një video, ose do akraba rrethit, që i kam, rrin pa gjumë deri në ora 12 natës, çfarë video po qes, unë s'kam faj ty. Unë kërkujt videot e mia nuk i kapi edhe me ja çu te shpia me thonë e kqyr bre me zor. Jo mër se s'jam zor për ty une. Opozitë kurrë mos i kqyrsh, kurrë mos i pafsh. Ju të opozitës kqyrnja videot e Dardan Gashit, qaj që ka bo dosje për UÇK-në. S'keni nevojë me kqyr të mijat, ju kqyrne t'atina. Qaj që jav kanë mul, qaj që ju ka çu në Hagë. Se dosjet e Dardanit ju kanë çu, dosjet e Beratit ju kanë çu atje. E të Milaimit, e atij tjetri Zdralanit që është Vehbi Kajtazi, ai tjetri, ai tjetri, ai tjetri, ka shumë. Ju qata kqyrni, se qata sot i keni bo hero. Tu thonë ata pe mbrojnë UÇK-në. Ja, ata ta mbrojnë UÇK-në, se 20 vjet kanë bo dosje kundër UÇK-së, edhe sot dalin kishe po ta mbrojnë. Po nesër ju vjen dita edhe 20 herë ma shumë kanë me bo dosje se sa sot. Në qoftë se një ditë ju vjen shansa me bo apet, ata qata shpiunen, qata udboshen, ata nuk i lojnë pse nuk ju ka ardhë dita sot. Nesër në qoftë se ju vjen dita, prap kanë me bo të njëjtën sen qysh e kanë bo përpara. Ama heroj jem, nuk s'mundet me kon Dardan Gashi, Berat Buzhala, që mbrojnë UÇK-në. Ndoshta heroi juj është opozitë. Mane, po për qëta Albini ju sakaton juve. 52% ka shku. Ndash anej, ndash nej, 52%, ju ka kallë, ju ka çmontu. Tash, dilni bërtitni nëpër studio sa doni teposhtë e përpjetë. Ama Albini ju ka kallë, ju ka sakatu, ju ka çmontu krejt. Nejse njerë po ju përshëndes deri në videon tjetër, mos harroni me ma bo subscribe, naj comment, naj like, e ju përshëndes shumë, respekt për gjithë ju që i këqyrni videot e mia, të miat, respekt edhe për ata të opozitës që rrinë deri në 12 natës me prit çfarë video po qes, ju përshëndes gjithëve, kaloni bukur.